Të dashur nxënës, ju përshëndes. Sot do të zhvillojmë lëndën e kimisë, klasa e 9 dhe temat e radhës janë ndikimi i temperaturës dhe përqendrimi dhe ndikimi i katalizatorëve. Situata e të nxënit. Situata problemore është 1 kg kripë kur tretet më shpejt në temperaturë 20 gradë apo 60 gradë. Çfarë ndodh me ta? Rezultatet e të nxënit sipas kompetencave të temës janë. Liston të gjitha faktorët që ndikojnë në shpejtësinë e reaksionit kimik. Përshkruan mënyrën se si ndodh temperatura në shpejtësinë e reaksionit kimik. Identifikon se çfarë raporti qëndron shpejtësia e reaksionit pra në këto faktorë. Jep shembuj mi katalizatorët dhe llojet e tyre. Fjalët kyçe të temës janë përqendrimi i substancave, temperaturë, katalizator, inhibitor, katalizator biologjik. Metodologjia dhe veprimtaria të nxënit. Situata problemore. Prezantoj situatën e të nxënit, pra 1 kg krip kur tretet më shpejt në temperatura të ulta apo të larta. Për çdo përgjigje jap sqarimet përkatëse për të sqaruar më tej konceptet dhe idetë e nxënësve. Pra që ato paraqesin. Ndërtimi i urive kam përdorë ditarën dy pjesësh, organizojnë nxënësit në diskutim në lidhje me diskutimin e temperaturës dhe përqëndrimin në shpejtësinë e reaksioneve. Temperatura komentet në lidhje me konceptin, është faktor në ndryshimin e shpejtësisë e reaksionit, pra temperatura. Sa më e madhe të jetë temperatura, aq më e madhe është dhe shpejtësia e reaksionit dhe e kundërta. Ushqimet ruhen në frigorifer në temperatura të ulta që të ngadalësohet reaksionet kimike dhe që mund t'i prishin ato. Tjetër koncepti i temperaturës është rritja e temperaturës ndikon në rritjen e shpejtësisë e reaksionit për dy arsye. Grincat lëvizin më shpejt me shpejtësi më të madhe për pasoj të goditjeve më të shpejt. Tjetër, grincat zotërojnë më shumë energji dhe ka më shumë shanse të veprojnë kur ato përplasen. Pra, shpejtësia rritet me rritjen e temperaturës dhe ullet me ullin e temperaturës. Koncepti tjetër është përqendrimi substancave. Komenti për këtë koncept. Faktorët në ndryshimin e shpejtësisë e reaksionit. Sa më i madh është përqendrimi i substancës, aq më e madhe është edhe shpejtësia e reaksionit dhe kundërta. Rritja e përqendrimit ndikon në rritjen e shpejtësisë e reaksionit, sepse në rritjen e përqendrimit rritet numri i molekulave në njësinë e vëllimit. Pra, do rritet numri i goditjeve dhe përplasjeve midis molekulave. Do rritet numri i goditjeve të fryqshme. Si pasoj, do rritet edhe shpejtësia e reaksionit. Faktorët që ndikojnë në shpejtësinë e reaksionit, ndikimi katalizatorit, rritja e temperaturës tek njeriu, rritja e shpejtësisë, vërehet si reaksion eksotermik, po ashtu edhe endotermik. Është e kuptueshme se me rritjen e temperaturës, rritet energjia e grincave të reaksioneve. Në këtë mënyrë, rritet dhe numri i ndeshjeve të produktit, ndikimi i temperaturës me shpejtësinë e reaksioneve kimike vërehet dhe në shumë procese biologjike, si për shembull tek rritja e bimëve, bëhet më tepër në stinën e verës se sa në stinën e dimrit. Nëse katalizatori është në gjendje agregate të njëjtë me reaktantët dhe produktet e reaksionit, kemi të bëjmë me katalizator homogjen. Në rastin kur katalizatori është në gjendje agregate tjetër, në krahasim me reaktantët dhe produktet, kataliza është heterogjen. Substancat të cilat e rrisin shpejtësinë e reaksionit quhen katalizator. Reaksione të tilla quhen reaksione katalitike, kurse dukuria e tillë quhet kataliza. Katalizatorët pas zhvillimit të reaksionit nuk ndryshojnë as në cilësi as në sasi. Gjatë zhvillimit të reaksionit kimik regjenerohet dhe në formën e mëparshme. Për këtë arsye, gjatë reaksioneve të tilla, përdoren sasi shumë të vogla të katalizatorëve. Këta reaksion shkaktojnë rritjen e pulsit
shpeshimin e frymarrjes dhe çrregullime serioze në sistemin nervor. Zvoglimi i temperaturës ndikon në ngadalësimin e reaksioneve biokimike në organizëm, të cilët përcillen me pasojë serioze për shëndetin. Në këtë pjesë të trupit bëhet ngadalësimi i reaksioneve biokimike. Në këtë mënyrë arrihet zvoglimi i impulseve nervore përmes së cilës përcillet dhimbja. Ndikimi i temperaturës. Ndikimi i përqendrimit. Për të zhvilluar një reaksion kimik, grinca reaktanteve duhet të ndeshen me midis vetes. Shpejtësia e reaksionit kimik është potenciale me numrin e ndeshjeve midis grincave. Ndeshja e grincave, të cilat rezultojnë në formimin e produktit, quhen ndeshje produktive. Me rritjen e përqendrimit të reaktanteve, shpejtësia e reaksionit kimik, kjo rezulton nga fakti se me rritjen e numrit të grincave, rritet dhe numri i ndeshjeve midis tyre. Shpejtësia e reaksionit varet prej natyrës së substancave që marrin pjesë në reaksion. Me shpejtësinë e reaksionit kimik ndikon shumë faktorë, si për shembull, përqendrimi i reaktanteve, temperatura në të cilën zhvillohet reaksioni dhe katalizatorët. Tek reaksionet ku substancat reaguese produktet janë në gjendje agregate të gaz, me shpejtësinë e zhvillimit të tyre ndikon edhe presioni. Momente shumë të rëndësishme në këtë debat është diskutimi situatës filestare dhe mundësish sjellja e situatave të reja, e rasteve në të cilat vërtet temperatura dhe përqendrimi ndikojnë në përsi. Temperatura është madhësi fizike, mendime nëse cilës matet se së një trup shpërthyhet nga baraspeshimi termik me trupin tjetër. Kjo e shprehi me Kelvin dhe me gradë Celsius. Temperatura është mjeti që termometri është mjeti që shërben për matjen e temperaturës. Kemi lloj të ndryshme termometrash, termometri i langshëm, i cili përmban dhe mërkurin. Rreth vitit 1720, suedezi Anders Celsius krijoi një termometër të projektuar të cilën si pikë të caktuar ai zgjodhi dhe pikën e shkrirjes së akullit dhe vlimit të ujit. Distanca mes tyre pikave filestare ishte pra 100 gradë Celsius. Mirupafshim në takimet e ardhshme.